Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken theksoi sot rëndësi në angazhimit të administratës presidentit Biden për të rindërtuar dhe ringjallur aleancat e Shteteve të Bashkuara. Zoti Blinken i bëri këto komente gjatë takimit ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të NATO-s në Bruxelles, duke dëshmuar hapur një shkëputje nga 4 vitet politikës jashtme në nish presidentin Donald Trump, që u përqendrua tek dhënia përparësi interesave amerikane. And new threats are outpacing our efforts to build the capabilities we need to defend against them. Yet none of this changes the fact that we need alliances. Kërcënimet e reja po te i kalojnë përpjekjet tona për të ndërtuar aftësitë që na duhen për të mbrojtur kundër tyre. Megjithatë, asnjë nga këto nuk ndryshon faktin se ne kemi nevojë për alianca, dhe ndoshta tani edhe më shumë se kur. Sfida me cilën përballemi është që t'i përshtasim dhe t'i rinovojmë këto alianca në mënyrë që ato të përgjigjen kërcënimeve të sotme dhe të vazhdojnë të japin rezultate për njerëzit, sikurse në të kaluarën. Zoti Blinken tha se alianca sot përballet me tre rreziqe kryesore: kërcënimet ushtarake nga vendet e tjera, kërcënimet jo ushtarake si taktikat teknologjike, ekonomike dhe informuese që kërcënojnë sigurinë e vendeve të NATO-s dhe aleatëve të tyre, si dhe krizat globale siç janë ndryshimet klimatike dhe pandemia e COVID-19-s. Beijing's military ambitions are growing by the year. Ambicjet ushtarake të Pekinit po rriten nga viti në vit dhe së bashku me realitetet e teknologjisë moderne, këto sfida nuk janë më të largëta. We also see this in the new military capabilities and strategies Russia has developed. Ne gjithashtu e shohim këtë në aftësinë dhe strategjitë reja ushtarake që Rusia ka zhvilluar për të sfiduar aleancat tona dhe për të minuar rendin botror të bazuar në rregulla që garantojnë sigurinë tonë kolektive. Large-scale exercises and acts of intimidation. Në takimin e tyre dyditor, ministrat e jashtëm të NATO-s diskutuan rreth kërcënimeve dhe sfidave që paraqet ndaj aleancës Rusia. Dua të tregoj se sa e rëndësishme është që ju jeni së bashku me ne sot, sepse të gjithë përballemi me të njëjtën sfidë, Rusinë, dhe as NATO ose Bashkimi Evropian nuk kanë të gjitha mjetet për t'u përgjigjur, por së bashku ne plotësojmë njëri tjetrin. I pyetur nga gazetarët përpara takimit, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikën e jashtme Josep Borrell foli gjithashtu rreth rreziqeve që paraqet Rusia. Russia is drifting away from the European values. Rusia po largohet nga vlerat evropiane, po bëhet gjithnjë më shumë një vend autoritar, sikurse në rastin Navalni, sulmet kibernetike, dezinformatat, mospërmbushja e marrëveshjes së Minskut mbi Ukrainën. Bashkimi Evropian duhet veproj përpara dhe ne e kemi bërë këtë. Ne kemi ndërmarrë sanksione ndaj zyrtarëve të lartë rusë për këtë çështje dhe ne duhet vazhdojmë të punojmë në kuadrin e 5 parimeve udhëzuese për të përcaktuar një unitet të evropianëve dhe partnerëve tanë të NATO-s. Guiding principles to define a unity of the Europeans and our NATO partners. Ministrat e jashtëm u zotuan se NATO do të vazhdojë të përshtatet përballë kërcënimeve në rritje dhe konkurrencës sistematike të Rusisë, duke nënvizuar se veprimet agresive të saj përbëjnë një kërcënim për sigurinë euroatlantike.